Narrativa e përdorur për Gjiselën dhe është e tmerrshme, është çështja e përdunimit. Ju e përdorni vetë. Jo, përdunim s'ka thënë njerëj. Kemi thënë një person që e besoni që ka ndodhur apo jo. Kjo është nuk është çështje e dhunës së grave kjo. Ju besoni që ka pasur dhunë një femër apo jo? Ju jap një kronologji të shkurtër. Një pyetje kam. Tani të lutem. Ju besoni që ka ndodhur një kronologji, ju lutem. Le ta jap kronologjin. Kronologjia. Ju besoni që ka ndodhur apo jo? Është bërë një kallëzim. Policia ka vepruar shumë mirë. Jo, do ju besoni që ka ndodhur ngjarje apo jo? Është bërë një kallëzim. Po të lutem pra të ta shpjegoj. Do të ta shpjegoj. Po ma shpjegoj më brapa. Ka ndodhur ngjarje ose jo? Po bëj një pyetje shumë thjesht. Ju besoni që kjo ngjarje ka ndodhur ose jo? Një kallëzim në polici. Dakor? Janë bërë disa kallëzime, jo një.